Britania e Madhe ka marr hapa konkreti për lajmërim edhe për Kosovën për shkak se kryeministri Albin Kurti vijon vendimarrjet e tij që për bashkësinë ndërkombëtare është e pakoordinuar dhe e njanshme. Së fundmi Londra ka futur Kosovën në listën e shteteve me rrezik për shtetasit britanik. Sipas vendimit të fundit të publikuar nga Ministria e Jashtme Britanike, veriu i Kosovës duhet të shmanget nga agjendat e shtetasve të saj vetëm në rast se udhtimi është i detyruar nga kushta apo rrethana të caktuara, si edhe ato shëndetësore. Njoftimi për këto është publik në faqen e Ministrisë së Jashtme. Kundër të tjera paralajmërohen qytetarët britanik se sigurimi i tyre i shëndetit mund të mos i mbulojë këtë zonë. E gjithë kjo thuhet në njoftim, vjen si shkak i tensioneve të rritura dhe incidenteve të dhunshme. Kujtojmë se disa ditë më parë, në veri të Kosovës, u hodh një granat shokuese si përgjigje ndaj qeverisë për mbylljen e zyrave paralele serbe. Futja e Kosovës në hartën e vendeve ku u rrezikohet jeta e shëndetit shtetasve britanik është bërë më datën 29 gusht të këtij viti.